janë konstituar gjatë të martës këshillat bashkiak të Belshit dhe të Rikut për t'i dhënë udhë nisjes normale të punës në bashkitë e reja, të dalë nga zgjedhjet e 21 qershorit. Në bashkinë e Belshit ka marrë zyrtarisht detyrën Arif Tafani, i cili rikthehet në krye të kësaj njësie vendore si përfaqësues i Aleancës për Shqipërinë Europiane, pasi fitoi në garën e fundit elektorale ndaj kandidatit të Partisë Demokratike, Asjeri Kuqa. Tafani u shpreh optimist për përmbushjen e premtimeve të dhëna në fushat, ndërkohë kandidati i Lëvizjes Socialiste për Integrim, pjesë Aleancës për Shqipërinë Europiane, Altin Toska, ka bërë betimin si kryetar i ri bashkisë së Rikut për 4 vitet e ardhshme. Ai garantoi komunitetit se do të punojë fort për të përmirësuar cilësinë e jetesës në këto zona. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës ka filluar të mblidhet në Kuvendin e Kosovës, edhe pse jo zyrtarisht, mësohet se ky është takimi i fundit para se qeveria të sjellë në Kuvend ndryshimet kushtetuese që i hapin në rrugë gjykatës speciale. Një takim i tillë pritet të ndodhë nesër edhe në grupin parlamentar të LDK-s. Takimi ishte e parapartë të ndodhte dje, megjithatë në momentin e fundit është shtyrë për sot. Deputetët thonë se është një takim i zakont para seancës së nesërme, e megjithatë burimet Kosova Press thonë se ky është takimi i dytë në radhë i kryetarit të partisë Hashim Thaçi me deputetët për të siguruar se ata do të përkrahin gjykatën speciale. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan fillon sot një vizitë dyditore në Kinë, destinuar riforcimit të marrëdhënieve ekonomike mes Pekinit dhe Ankaras, pavarësisht tensionit rreth turqëve ujgur. Ky udhtim zhvillohet ndërkohë që Turqia mori të martën në mbrëmje mbështetjen dhe solidaritetin e fort të NATO-s për operacionet e dyfishta kundër organizatave terroriste Daesh dhe PPK, e para në Siri dhe e dyta në veri të Irakut. Nëse marrëdhëniet ekonomike do të bëjnë pjesë në programin e vizitës së Erdoğanit, ky takim do të dominohet nga mosmarrveshjet mes dy vendeve për çështjen e ujgurve, etni muslimane dhe turkofone që banon në rajonin autonom ujgur të Sinkiangut në lindje të Kinës. Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry kërkoi të martën mbështetjen e ligjvënësve skeptik për marrëveshjen përthamore me Iranin, rënë dakord këtë muaj nëpërmjet 6 fuqive botërore, duke bërë me dijes se mospëlqimi i marrëveshjes do t'i hapte Iranit dritën jeshile për të prodhuar armë përthamore. Plani i Vienës do të sigurojë mjete më të forta, më të hollësishme dhe afatgjata për kufizimin e programeve përthamore të Iranit, se çdo alternativë tjetër u shpreh Kerry për Komitetin e Punëve të Jashtme në dhomën e përfaqësuesve.